Jemi spostuar tashmë në kuzhinë me Florencën, ku do të gatuajmë recetën që ajo ka përzgjedhur për të sjellë tek ju sot. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Alban, si jeti? Unë jam mirë. Mirë jemi. Me muajin e ri që na erdhi, jemi goxha mirë. Po. Goxha mirë. Goxha mirë. Tani, çfarë ke zgjedhur për të bërë sot për të gjithë ata që do të kanë? Mirëmëngjes njerëz. Jo, nuk ju thash, pra mirëmëngjes të gjithëve. Do. Po do t'ia them. Evulose. Sepse janë ulur dhe po na presin Alban. Jam dakord me ty. I respektojmë, kaq kemi mundësi të bëjmë. Kaq. Nëpërmjet ekranit kaq. Dhe au sillim në shtëpi një copë të gatimit, po nuk e bëjmë dot. Tin shumë. Po. Ne nuk e ndajmë dot. Tani çfarë do të bëjmë? Do të bëjmë fileto pule, lëng domate. Me lëng domate. Po, me lëng domatesh. Pse nuk i themi salcë në asaj? Salcë domatesh? Jo, sepse është domate e bluar që e kam gati në rende dhe do ta bluaj tani. Ta shikoj në visa si do ta bluaj. Salca, kush domate e bluar? Po, jo, ka çik koncentrat ajo brenda. Më jepni grafikët ju them për bërësit se cilët ju duhen për të realizuar filetën e pulës me lëng domatesh. Për realizimin e saj ju duhen 2 fileto pule, miell për lyerje, 1 gotë me qumësh. Ju duhet 1 gotë ujë me lëng domatesh, 100 g djathë pice. Ju duhet 20 bin hudhër, piper i zi, piper i kuq, vaj ulliri, krip dhe rikon. Ja, Alban, domaten jo më kotë se dhe mund ta kisha ngrirë, të grirë, e lash kështu. Po, po skorijove ti ishte pa mundur. A, po s'të lënë në gabim, unë ti e di. Po ishte lapsus more, del pa dashje. Unë s'bëre gaft në kuptimin e fjalës. Unë s'po të them gjë. Alban, urdhëro. E lash me kast kështu që ta shikojnë anvisat si mund ta përfitojnë lëngun e domates ose ato e din shumë mirë se nuk është ndonjë filozofi, ose mund ta grinë me gjithë lëkurë, kjo bëhet që lëkura ti largohet me gjithë lëkurë në blender. Po, mund të bëhet. Po. Por megjithatë unë do preferoja pa lëkurë, me thënë të drejtën. Prandaj, ja dhe kështu. Edhe përfitojmë lëngun e domates. Të zgjedhin domate të pjekura mirë. Mundohen që këtë lëkurën, kur shkëputet, ta heqin. Po. Që të mos bjerë në enë. Të shkretë së rende janë prishur dhëmbët. Atëherë do të thotë është bërë për të ndruar. Po, pra. Të ndrojmë. Ja heqim dhëmbët, ja shkullim. Po, e heqim tani dhe lëkurën. Po. Edhe është gati lëngu. Ja sa të lajun këtët, Alban, mund t'ja tregosh ti. Po jo, nuk ka që, jemi shumë në regullë, sepse ja të kjanë përbërësit. Përbërësit du t'i keni gatë gjitha në tryezë për të patur një prakticitet e më të madhë gjatë gatimit. Atere, vëm t'i gani në zjarë dhe filetot e pulës do t'i kaloni në miel. Do t'i prisni holë, sa më holë t'i prisni, aqë më të mira bënë, sepse këto do kalojnë thjesht në tigan do të skuqen mirë dhe pastaj do vazhdojmë me pjesën tjetër të gatimit. Okay. I vendosim këtu. Sigurisht i mielli do të shërbejë edhe për trashjen e, po, e lëngut. Po. Filetot e pulës i kam larë, i kam pastruar mirë, edhe i kam hedhur kripë. I kam hedhur kripë. Po, i kam hedhur kripë. Shumë mirë. Procesi përhershëm. Të marrim edhe një. Në një zë. Trenzë, nuk në zemë të e, por kështu që ato të dy alergoj, Alban. I heqim... Se i bëjmë më vonë. Nuk ka problem, bëjmë vetëm të treja edhe jemi në regull. Jemi në regull, largojmë dhe mjeli. Dhe i vendosim që të skuqen. I vendosim në tigan, me pak yndyrë, mund t'jetë gjalp, mund t'jetë vaj ulliri. Ne në këtë rast kemi vaj ulliri, apo jo? Po, me vaj ulliri. Vaj ulliri, po dhe gjalp mund t'jetë. Dhe prandaj nuk e lash të digjet shumë vaj ulliri. S'duhet. Edhe t'i vendosin në momentin kur ai sa shngror pak, edhe të mos na prishen vlerat e vajut ulliri që kemi aty dhe mos na krijojnë atë djegjen e aciditetin që vaj ulliri në momentin që digjet bëhet toksik. Edhe aromën, se dhe aromën kur digjet e ka se ka të njerë. Kur është toksik, po pyet njeri për aromën. Por bëhet realisht toksik, kështu që keni parasysh këtë fakt, mos e lini që të digjet. Ja kam thënë edhe herë tjera, po nuk bëj keq tjau përsëri. Ja, sa të bëhen pa këto, ndërkohë unë do të filloj të hedh erzat me radhë. Tani, në këtë moment, po, mi afro Alba. Po hedhim piper të kuq, e pash se mendova thash mos ka marrë gjë kanell. Po jo, nuk do, po edhe do të shkonte. Edhim piper të kuq,
Hedhim hudhër, e kam marrë në këtë rast e kam marrë plur, se them drejtën ajo e njom Alban, po? Ka një erë të tmerrshme. E ke marrë në kinti. Ajo është zeher. I hedhim piper. Trojmi Florenca, marrim hudhër shqiptare. Hudra made in Albania. I hedhim piper, në kohën që kjo bëhet, merr dhe aromën e hedhim dhe rigon. Merr dhe erën e erzave dhe presim që të gatuhet ajo anë dhe do t'i kthejmë Alban, edhe nuk do t'i ngasim më dhe do hedhim pastaj qumshin, do hedhim edhe domaten dhe do t'i lejmë bashkë që të gatuhen. Deri patjetër në fund fare, kur shikojmë që është larguar lëngu, hedhim djathin edhe atëherë është gati, sepse djathi shkrin edhe në ajër ta. Patjetër. Mundohuni të përdorni produkte shqiptare nëse keni mundësi. Po. Se më kujtua nga Made in Albania, nga që thash Made in Albania. Unë kam patur një program dikur me këtë emër. Nuk e mora dot se mama patentën televizioni ku kam qenë, po gjithsesi s'ka rëndësi. Ishte shumë i bukur Alban. Shumë i bukur vërtet, sepse aty kam eksploruar dhe kam parë produktet shqiptare. E kam parë se sa punëtor janë shqiptarët dhe se sa produkte fantastike mund të bëjnë shqiptarët nëse e duan tokën, nëse e duan vendin e tyre dhe prodhimin e tyre. Dhe realisht jam kënaqur me atë program. Dikur, më kujtua nga fjala, po. Made in Albania. Pastaj jam kënaqur edhe këtu unë, edhe në ABC, se në për Shqipëri nuk dola kot unë. Dola në për Shqipëri e pa Shqipërinë në fillim fare para 3 vitesh, e gjysmë madje, më shumë se 3 vitesh. Është gjë shumë e bukur. Është shumë e bukur, është shumë e bukur. Unë her pas here kam dëshirë dhe e bëj në karrierën time, e bëj këtë lloj rikthimi. Kam qejf të bëj këtë rikthim, sidomos tek gjërat që i lë për gjysmë. Që i kam lënë për dëshirë apo për pa dëshirë në time, i kam lënë për gjysmë, kam dëshirë të rikthehem për t'i quar deri në fund, zakonisht. Është bukur. Dhe e bëj, zakonisht, e bëj. Alban, ja, si që shikon, ato janë bërë, edhe ka krijuar një si përfaqe një kore që do t'i japi shijen kësaj recete. Ajo pjesa e pjekjes së plot të filetës së pulës. Tani po kthej dhe tjetrën. Tani, të skuqet mirë dhe nga Joana dhe unë do të hedh qumshin dhe pasaj do të hedh domaten. Shumë mirë. Okay? Ndërkohë që e lëmë që të gatuhet mirë nga Joana, unë po ju them një dy fjalë për mikun tonë të përhershëm në kuzhinë që është KitchenAid. KitchenAid ju ndihmon që ta keni më të lehtë gatimin e shtëpisë tuaj. Të jetë gatimi jo thjesht një detyrim, po të jetë një argëtim, sepse KitchenAid është ky mjeti këtu, kjo unë nuk e di, ta quaj roboti. Roboti i kuzhinës, i cili ju ndihmon të realizoni gjithçka. Normalisht që bëni këtu brumrat, i bëni në perfeksion, po pas përveç brumrave mund të bëni edhe rrajen e vezëve, ja tek e keni, dhe vjen me dy kazan, me këtë që ka të vendosur, përveç saj edhe një kazan tjetër pak më të vogël. Ka katër spatula, ka rrasen e vezëve, ka këtë që është spatulë mbledhëse, bën shumë mirë për të bërë akullore kjo. Ka dhe një spatull tjetër dhe ka normalisht edhe ato të brumit. Veç kësaj, ky është një produkt i cili është super ekonomik, që do të thotë edhe në çmim, por edhe në argjimin e energjisë elektrike nuk ju pengon as pak dhe nuk ju rëndon. Përkundrazi, ja ulëtson jetën, prandaj quhet KitchenAid dhe e gjeni tek Elektromagjia. Elektromagjia ndodhet tek kryqëzimi Vasil Shantos, aty e keni. Shkoni dhe merreni se është fantastik dhe ka dhe shumë e shumë procese të tjera. Atëre, Alban unë po edhe qumshin. Shumë mirë. Më largo pak të lutem. Dhe do t'i lëm pak të marrin valë, shumë pak. Sa ta shikojmë që ajo do filloj të fluskoj, atëre ja, filloj. Do t'hedhim domatet dhe do t'i lëm të gatuhen. Okay. Do me thënë, bashkë me domatet do t'i lëm të gatuhen. Kur të shikojmë që lëngu është avulluar, do me thënë qumshin në këtë rast, do t'hedhim djathin e picës dhe për 2-3 minuta e lëm dhe pastaj është gati për ta serviru. Ne kemi dhe 5 minuta, që do të thotë kam përshtypjen për 5 minuta në gjitha këto produktet do t'i hedhim në pjesët e gatimit. Pa tjetër që do t'i hedhim. Besoj do jetë bërë produktit. Pa tjetër. Me që jemi këtu dhe lëm pak që të zihet edhe qumshti. Po kthehem edhe një herë tek KitchenAid, sepse nuk ju thash disa elemente shumë të rëndësishme të cilët e plotësojnë këtë produkt, që janë aksesorët që vendosen këtu përpara. Po ju me këtë mund të bëni me këto aksesor, pra mund të bëni makarona të freskëta, spagheti, mund të bëni për spagheti, mund të bëni tagliatelle. Veç kësaj, me një aksesor tjetër ju mund ta përdorni si grirëse. Grirëse mishi
E grini mishin disa herë, bën edhe salqiqe të freskëta, shtryse, bluarje, ça nuk bën, është një produkt i cili është multifunksional. Prandaj e kanë quajtur Kitchen Aid, ndimsin e kuzhinës. Dhe është produkt amerikan. Lorenca hodhë domatet? Po, hodha domatet. Me e mua këtë? Po. Do ta lëm tani, do ullë dhe pak temperaturën, dhe kjo do qëndroj të zjej në qefin e vetë. Në qefin e vetë, në rehatin e vetë. Në rehatin e vetë. Tani, domatja duhet të zjedur kam përshnipje, nuk sepse përqesë është me aciditet të lartë, pra është të tharët, normalisht shia... Që i prishien edhe gatimit. Ndonë se kam përshnipje duke qënë se është qumështi, mund të balancoje, më zjej qumështi. Pa tjetër, pa tjetër. Shumë e mirë. Që që do të alëm të vloj, deri sa të shteroj lëngu, dhe kur të hedhim djathin, ajo do bëhet kremoze. I mirë, një drek e mirë, një drek e thjesht. E shpejt, dhe është gatim në tigan që nuk e di pse të gjithë njerëzit i preferojnë gatimet në tigan. Po që mos bëjnë shumë e enë. Atë, këtë nuk e di, por që kudo ku bëjmë mua bet, ku diskutojmë, ku këshu thotë unë i bëjnë tigan gjithasi edhe gjellën, po edhe supën dhe gjellën, sepse nuk janë shumë veta në shpi, më kupton? Pa, e vërtet. Nuk janë shumë veta në shpi, edhe i bëjnë ke janë ato tiganët e mdhenjë, ke përrasysht janë pak të thellë. Ka tigan të thellë dhe mund të apërdojnë. Mi kesh a i me aty i bënë të gjitha gatime, ti i thash ke shpëtuar ti. Po, shumë mirë, bravo. Bravo, njëriu duhet përshtatet, prandaj kanë dalë mjetet e reja të cilat të ndimojnë. Për shumë se kitchen aid që unë të emer pasera, apo tiganët që thotë Florenca, apo mjetit të tjera të cilat të ndimojnë, të aletsojnë punën, ti të gatuash, të gatuash me qef, të mos qosh, o, kush gatuan tani... Dhe pastaj, për ide, për opcione, mendojmë ne, mjafton që të na shikoni ne, dhe ju japim ne opcione tona, ju theme, ore, pasi këtë gatuan i këtës, ja, kam për shtypjen, Florenca, që shumë prej zonjave që janë duke në antikur, edhe zotërinjve, të recetën sot do të aprovojnë. Po. Së është e thjeshtë? Po shumë e thjeshtë, më thjeshtë s'ka ku të shkoj. E provojnë shien edhe të filetove të kaurdisura, edhe bashkë me lëngë. Edhe bashkë me lëngë. Kështu që mund të apërdorni. Do dojat më jepni dhe njëherë grafikën. Atë ju them dhe njëherë përbërësit, bravo. Atëherë, dy fileto me lëngë, dy fileto thash, po, dy fileto, ju duhet mjellë për lyërje, ju duhet një gotë ujë me qumësht, ju duhet një gotë ujë me lëngë domatesh, ju duhen 100 gram djath pice, 2 thelpin hudhër, piper i zi, piper i kuq, vaj ulliri, krip dhe rigon. Këto janë përbërësit e filetës së pulës me lëngë domatesh. Një recetë pranverore, e freskët, e mirë, e këndshme. Kemi filluar që... Po që shko pak në gjyra mua, për shumë, për shumë, për shumë, për shumë, për shumë, për shumë, për shumë. Kemi filluar që dje me receta këshu vere po. Të mira me domatet tani hajë në Alban. Tani janë shumë të mira, se pasaj kur vjen kulmi verës, nuk e di se qëpsojnë edhe bëhen të pangrëndshme. Zemërkau, kur tani zemërkau? Po, kanë dalë ato. Kanë dalë, kanë dalë. Ate janë të mira, ate janë mira që të shkri në kohë. Gjithçka që farë ndodhë në program, ju keni mundësi të ndishtni tek abcnews.al, webfaqja e zyrtare në internet dhe njëkohësisht edhe tek kanali e zyrtare në YouTube, ABC News Albania. Florenca, do t'alëm të zijet, Po, pa tjetër, të zijet që ti shteroj lëngu, do t'i shteroj lëngu, unë do t'i hedhë djathin e pizzës, që shkrije, do me thënë, dhe ajo do të realizohet në mënyrë perfekte. Oke, do t'alëm që t'gatuhet, kjo është një recetë super e thjeshtë. Një recet e cila nuk ju ha as pak ko, dhe mbi të gjitha është një recet lotëshie dhe përbërës të shkëllqyër. Të lumë shinduar, Florenca. Falim derit, Alban. Do shirë. Edhe vishë gjithmonë këtë... Po jo me jo, se su t'a bëjt tatuajnë këtë ishë. Ti është ko, sot e provuam, hajtë. Pun djavë të mbarë. Falim derit edhe ti. Shihemi të hënën, prak, bashkë. Pa tjetër. Pun djavë, në plajsh? Po, atje. Atje i ki është vënd... Letket, shi, letket. Jo, asë më bëm për shtypje fare. Jo. Shumë mirë. Bëni dhe ju si Florenca, mos pyesni për asë i gjë mendoni dhe bëni atë që mendoni, faktikisht, dhe shiojni jetën. Ne do shihemi të hënën, pun djavë të mbarë që të gjitha. Ciao. Ciao.